që dekreti i dytë në mbledhjen e 222 e i nënshkruar nga i dyti i qeverisë. Pasi kryeministri Albin Kurti ndodhet në Amerikë, vendimin për ndarjen e 100.000 eurove për përkrajen e koalicionit global kundër organizatës terroriste ISIS e firmosi Besnik Bislimi. Këto mjete që undon virtualisht të hënën qendra kosovare për siguri ishe simbolike, por pozitive që vendi nuk po pret me veç donacione për këtë punë. Kjo më tepër është për të tregu angazhimin e Kosovës sa i përket të qenë pjesë e një koalicioni që ka një mision shumë të rëndësishme që është luftimi i ekstremizmit fetar. Edhe pse ka rënje të theksuar të terrorizmit fetar, që KSO-ja do që ajtë mos qitet në harresë. Këta persona cilët farforme janë rikthy normalitetet, janë deradikalizu, ka nevoj për asistencë saj përket gritjes aftësive profesionale, por edhe të gjetjes mundësive për punësim. Cilim të sigurisë nga tamë nuk poshe as një avokat që kam brojtur disa nga ISIS-tët kosovarë. Nuk jemi në një fazë kritike ku kemi ndo një rrezik të mundshëm nga elementet mbetur të kësaj mendësie dhe të kësaj organizate terroriste në territorin e Republikës sonë. Andaj mjetet e ndara për këtë arsye janë të panevojshme sipas tij. Nuk është në shumë e vogël e cila ka mund të destinohet edhe për projekte tjera dobishme të vendit e jo për një koalicion tillë i cili nuk është që ka ndonjë nevojë dhe Byty që thekson se institucionet e sigurisë kanë bërë mjaft për prishjen e këtyre grupimeve në Kosovë, teksa në 10 vitet e fundit, për këtë qëllim nga qeveritë janë ndarë mbi 550.000 euro.